Me rastin e 9 majt të ditës e Evropës në komunën e Gostivarit për vizit ka qëndruar ambasadori Ungaris Laszlo Dux dhe zëvëndës ambasadori i Republikës Çeke Josef Brosh, ku janë pritur nga kreu i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta. Ambasadori dhe zëvëndës ambasadori dy shteteve që përbëjnë grupin e shteteve të Vishegradit, së bashku me kryetarin Bejta, gjatë qëndrimit të tyre në qytetin e Gostivarit, kanë realizuar një vizit edhe në shkollën filore komunale Mustafa Kemal Ataturk, ku nxënësit e kësaj shkolle për ditën e Evropës kishin përgatitur një program të pasur kulturor dhe festiv. Kryetari Bejta në fjalën e tij drejtuar të pranishmëve nëvizoi se 9 maj solli vlerat më të mëdha njerëzore, siç është barazia, liria dhe drejtësia. Kjo datë shoqërisë njerëzore në Unionin Evropian ju solli vlerat më të mëdha të njerëzimit: demokracinë, lirinë, barazinë dhe drejtësinë. Dhe prandaj gjithë qytetarët e gjithë shteteve të Unionit Evropian këtë datë festojnë se kjo datë ju solli lumturinë. We have every reason to be proud of the 60-year history of the European integration. Është frymëzuese të shikosh se sa shumë e vlerësoni ditën e Evropës këtu në Gostivar. Ky jep një mesazh shumë pozitiv dhe të qartë se ju jeni në Evropë, tha ambasadori Laszlo István Dux. Ndërsa zëvëndës ambasadori i Republikës Çeke Josef Brosh në fjalën e tij përpara të pranishmëve, theksoi se grupi i shteteve të Vishegradit kërkojnë antarësimin e shpejtë të Maqedonisë në Bashkimin Evropian, pasi që bëhet fjalë për një vend të mik. Dua që këtë ditë të gëzueshme dhe të çmuar ta ndaj me ju dhe me kryetarin tuaj. Çdo bashkim kërkon miqësi dhe shoqëri. Kemi shembullin e bashkimit të grupit të shteteve të Vishegradit, ku janë antarësuar Slovakët, Polakët, Hungarezët dhe Çekët, të cilët ashtu edhe siç dihet, këto katër shtete duan që Maqedonia sa më shpejt të antarësohet në Bashkimin Evropian. Manifestimi vjoj me programin kulturor dhe artistik të përgatitur nga nxënësit e shkollave filore, Mustafa Kemal Ataturk dhe Bashkimi, ndërsa me kontributët të gjitha shkollave filore të qytetit, u prezantua ekspozite nxënësve mbi vlerat dhe shtetet e Bashkimit Evropian.